skemë, sho vlla. Unë jam si Ato kokë e nishe mram live ti, çfarë komisariati 72 orë. Ku isha mram live unë? Ta thënë çunat, e ishe live mram? Ka shans, mu, mu ma ka marrë policia shteti telefonin tu ma kontrollu. Jo, në shakish ti ishe bon shenja, bishë, ishte derdhje e madhe jo. Ku? Ku ti ishe, bro? Por, por unë se di kë kanë rraf, o vlla, se po më vje keq ai që është rraf atje, me thonë drejtën. Kam porosit ca ushqim, o vllai, se unë jam për rrugër, edhe. Po normal që do tall Kari me Selën, unë do t'i them "M, keni pagujt me mrase. Normal jam pill some unë o shok. Nuk jam unë tallësh Karin ti me mu. Tall unë Karin me ty, e kupton? Dhe i bëj thirrje në qoftë se Aron Gjoka është aq burr, le të lejë takim midis Tironës, midis Tironës, edhe e zgjidhim. E thjeshtë. Shumë e Niko thjeshtë. vllai trujt kisha laqet respekt Allahu që atë kesh Edhe ty bëra zerim. Me hashe. Edhe ty bëra zerim. Trujt zoti. E, Ha. kanë ca, kanë coptu, ë, janë janë të më dhimë brinjë për zotin. Jo, shakish në kokër ti. E, në kokë jam shumë keq jerë. Në kokë jam të vdek. Niko bishi. A trujt zoti. Po vari më karin Aronit të bërë. Aroni cop piçkes. Piçk TikToku. Aroni është më piçka që ka TikToku. Keni pa më piçk se Aroni? Keni pa më piçk nuk ka. Më djalë pedofil, më djalë kurv. A kupton? Më vari kar se ai nuk ka. Jo, nuk e shaj dot se më kanë denoncu në polici vlla. Nuk e shaj dot se na kanë denoncu në polici me rob shpije. Hallall ja boft zoti se që keni dhe kardera, boni dhe denoncime. Të falë Aron. Të fala atit që rrafe ty. Nuk e di se kë rrafe, po. Të fala bëj ati bishës që kë rraf. Keq më erdhi me rob shpije. Keq më erdhi. Keq më erdhi, po. O vlla, vajti 2K live i shivi rob, avash avash vite 3K live për kokë plakës. O çuna vetëm like, vetëm like, vetëm like. Vetëm like. Uj, shi që thonë këta. O lale, shive më si jam unë. Të më vish mu tek e tek, unë ta... Fu, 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 si kec. A kupto, të bëj si kec. Po, se kë keni rraf, atë s'po e mori vesh të shi. Do ta kuptojmë i qik, vlla. Do ta kuptojmë i qik se për zotin më kanë thërrit mu dije për atë. Më kanë thërrit mu dije për atë gjujtjen atit. Kam net në komisariat, kanë ardhë kanë nxjerrë të shpisë. Kupton? Me lek. Sa ata kujtonin sikur unë e kisha bë unë. Po sa e tregova kurrizin më lele Ta tregoj prape Qinere, dhe që që do rri do të zhvishem për ju unë O vlla, ja u hoqa kapelen komplet Para, mrapa, majtas, djathtas Kam nejt 24 orë në komisariat O migo Më kanë majt arrestum Sikur unë isha dhunusi në atë video O Aron, në ku jem Aron? Po gjallë jam, gjallë. Gjallë jam. Super gjallë jam. Po, po, ma kanë thy kurrizin, lale. E vërtet. Ma kanë thy kurrizin keq fare. Biles, në ato, mom, në ato momente që ishin tu më thy kurrizin, po më kapnin edhe bolet. Ishin tu m'i kap bolet, po i thash o vlla, mos m'i kap aq fort bolet, lëshoj, i thash se të më dhemin i qifsha rob, i thash. Ai lëviz. Ju thoni kurriz, o vllai, unë jam gati për luftë prap, ju thoni, hajde, hajde. O po kë rrafët ere, kë rrafët, po ti i ke thënë Selës, po normal që do tall karin unë me atë. Po kë kanë rraf, du me ditë kë kanë rraf, kë... A keni rraf në i shokun tuja që keni bë? O vllai, na gishtin që më ka kap vllai te dera makinës, ja ku e ke. Te dera makinës. Edhe kjo ndodhi pardije, e dini shumë mirë ju. Ja ju kam tregu live. E ke një myll profilin ku ha... Ma myllën pra profilin vlla. Ma myllën profilin e gjakftohtit. Edhe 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 ka diçka. Edhe edhe ka diçka këtu. Edhe sikur të goditej gjakftohti, edhe sikur të goditej gjakftohti, është godit me pagesë, o vëlla. Është pagesë ajo. Nuk quhet burrni ajo. A di ku të thon burrë në Shqipëri? Kur çohesh në kom, çohesh në kom edhe vjen i gjun vet tjetrit. Siç i vajta unë Torino tjetrit. I vajta unë Torino. Kishte dalë ai aty kur ishte burrë. Ore më rregull ju besoni ça doni te video mos më rruhet kari fare. Unë ja ku jam, nuk u arratisa. Edhe prap dal live, midis, a doni dal prap midis bulevardit live? A dal prap midis bulevardit? O Arono, ku je Aron Piçka? Ja ku hyni Aroni live tu. Kë keni rraf dje më Aron, nëse s'po e kuptoj. Se njonin e keni rraf ju dje. Po s'po e marrim vesh. Kë ke rraf më vëlla? Ta morim vesh. Hë? Hajde na e thujër. Pa hajde na e thujër. Po s'ma ka çu live-in, kur të ma çoj live-in e fusën direkt. Po ça mu fut me pedofila? Ja vlen mu fut me pedofila? Me, me meshkuj që... Dun, o vllai, ju mund thoni ça doni, ça doni. Kur të ma nxirrni fytyrën time, kur të ma nxirrni fytyrën time aty që është rraf fytyra ime, që është rraf fytyra ime, aty do t'ju them po. Po ti Sela, po ti Sela, ti ke për ta pagujt shtrenjtë sepse ti i ke vjedh 2 kile hashash njonit në Francë. Ke bo sikur ke lon gomën, ke lon çelësin e gomës makinës, dhe ata tropojanët do dalin shumë shpejt nga burgu. Do dalin ata tropojanët shumë shpejt. Dhe do merren me ty personalisht Sela. Mezi po presin që ti herë dalësh nga arresti i shtëpisë, kupton? O vlla, ma dërgoni, unë videot i kam pa, po nuk e di kush është ai djali. Më kupton? Nuk po e kuptoj. Nuk po e kuptoj kush është ai djali te video. Që bërtet. A, po. Ma, ma nxirr me ftyrë ti. Atëherë po me lale. Nxirreni videon. Nxirreni videon. Apo keni frikë ta nxirrni se, se keni gabu. Ha? Nxirreni videon që më kanë rraf, nxirreni të plot. O vlla, ça ka koka nga mrapa më? Koka nga mrapa është mashallah, jeni në terezi ju apo jo? O vllai, jam 100 kile person ore. Është si jam, është si kom çamet e trupit. Unë s'di as t'iki në vrap, unë s'iki dot në vrap i Nuk, nuk iki dot në vrap, o vlla, se merret fryma. Merret fryma, unë nuk iki dot në vrap. Ku? Ti do rraf më kej Bëj djenë, për pse gënjen Elion Hoti O vlla, mos ma ndjen fare herë kush beson, kush nuk beson. Ça keni apo ça s'keni, e kupton? Ky është muhabeti tani vëlla. Tashi O vllai, po nuk do rri do të zhvishem unë 400 herë për ju. Jua tregova veten nga ana tjetër dhe nga ana tjetër. Ta morin vesh kë kanë rraf. Se i djalë e kanë rraf ata e di unë, njoni është rraf në fresk. A kupto? Njoni është rraf në fresk. Po se kush është rraf, një zot e di. O vlla, po s'po ma çoj live-in, ma çoj live-in e fus unë Aronin. Edhe pastaj i keni shku tre veta çunit tuj te ajo video që kom pa unë vlla. Pse pse që keni kaq kardera ju shkoni tre tre kundra një e prini tjetrin besi shkoni nga mrapa. Pse nuk dilni me tjetrin tek e tek o vlla? Dili tjetri tek e tek. Pse s'i del tjetri tek e tek? Pse nuk i del tjetri tek e tek o vlla? A kupton? Shife si thot ky Rashiti. Kapeni një çikët. Po ça të futem me Selën unë? Unë s'futem fare më me ata tashi. A, dun me m'bo intrig mu ata, tashi futem kur më doj kari unë me ata. Kur të ngrefet mu tafllaku, do futem me ata. A kupto? O vlla, Sela, Sela nuk ka faj, se Sela pa dikë që ishte si gjakftohti. I kishim rrobat e njëjta, kupton? I kishim rrobat e njëjta, vlla. Nuk ka faj. Po gjakftohti nuk u prek, o budallenj. Edhe më e forta, edhe më e forta, doni t'ju them një gjë, atë çuni që keni rraf, atë çuni që keni rraf, e kom çu te Interpol Tirana. Te Interpol Tirana dhe përgatituni Lejer që nuk nuk ka shanse ta shkelni ju për atë çunin që keni prek, të shkelni këtë. Ça është ajo? Të shkelni në Tiranë. Unë po ju pres, ule zërin. Unë po ju pres. I xhiro në Tiranë, për qef, folim si burrat, a kupton, bëjmë muhabet. Po, ma kanë fut shumë keq. Ma kanë fut shumë keq, vëlla. Më kanë trondit. O vëlla, ja ku e keni këtë bërë. Kush është ky sekond? Në fresk kam qenë, shive ça thot. A jeni në rregull? E? Prit e fik mikrofonin, sekond se jam me çuna tu. A keni naj lek tjetër apo jeni keq nga buxheti tani për tonit paguni prap? A keni naj lek tjetër apo jo? A keni naj lek tjetër apo ju ra buxheti kaq shpejt? Ike shife një video në ke profili aty ti. Shkoni shikoni videon, ju kam bo be amë, më qafsh. Shkoni vlla shifeni. Op. Vllai. Me gysin janë ty, jo vlla. Vllai. Vllai. Çdo gjë sapo ka filluar, audienca po ngrihet, jepini gaz. Vetëm like edhe share. Po, kam qenë në spital, vlla, jom qep. Kam qep bythën. Kam qep bythën në spital, o vlla. Kisha dëmtime te bytha, qepa bythën. O vlla, ik e shifni videon, ik e shifni videon dhe dëgjoni zonin, e kupton, gjonat kuptohen nga zoni, s'ke nevojë. Kupto zonin edhe fol. Nuk kam da asi lek unë me ata, o vlla. është punë burrnie këtu. Ça lekësh po thoni ju? Ça lekësh kam da unë me ata? Ha? Anyways, anyways. Shkoni shifni videon po ju them edhe një herë. Shkoni shifni videon. O vlla jau tregova komët, jau tregova trupin, jau tregova të gjitha, nuk kam ça me tregu mo, për zotin. Nuk tani unë nuk jam kurv, dal këtu ke TikToku dhe të nxjerr bythën, nxjerr shalët dhe nxjerr trupin. I nxorra një herë, nuk i nxjerr mo vlla. E nxorra dhe kokën. Ku është video? Videon e ka Sela, vlla, t'jau japi Sela. Videon e ka Sela. Jau çon Sela, vetëm, vetëm me kujdes, ju lutem, vetëm me kujdes, shifeni kush është ai që gjuhet. Se njoni ikën dhe me vrap, a kupton? I tjetër ikën me vrap, një gjuhet. Ju lutem, shifeni mirë kush është gjujt. O fola talla kara me Selin sot unë. Talla karën i thash çam boto vlla vrat i thash. A kupto? Normal që do tall karin unë, se ça do merrem me këta unë, gjithë jetën. Po. Ore te video që kam pa, njoni është aty, njoni ikën vrap. Këtë s'kuptoj unë, te ajo video të shi. Njoni a dru, tjetri ikën vrap, njoni rri atje, ça kanë bo këta vlla, ça lloj aktrimi kanë bo. Pse nuk shkoni, po për ça mi shajt dhe burrë, se s'ke nevojë mi shajt më, boll, si i kom shajt boll. Ça mi shajt më, s'ka lezet mi shajt. Po unë s'e kuptoj gjo, burrë. I gjo nuk kuptoj unë këtë mes tani, nga e gjitha. E kupton? I gjo s'kuptoj. Nxirreni videon o vlla, ta shofim videon të qartësohemi. A kupton? Nxirrni videon, ta shofim videon të qartësohemi. Të shofim kush është filani dhe kush është fisteku, kush është prek. Du të shof kush është prek. Du të shof çunin kush është prek. Në freskri, po. Du të shof çunin kush është prek. Po, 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 do pastaj, prit edhe një çik. Prit edhe një çik, prit edhe ika. Dorën ma ka përplas vllai, ju thash. Ma përplasi ke makina dhe ma boni me qep me. Kozaku qeshte mron. Po le të qeshi, pse edhe un kam qesh me Kozakun kur e morën peng. Kozaku tha t'hongsha karin. E mani men si tha Kozaku t'hongsha karin. o Kozi, thuj edhe herë të hongsha karin, në më qafsh. o Kozi, po kur filmoshe grun tate o Kozi, e ma men kur filmoje grun tate o Kozi, me lim hotin, ça çuni je ti, ke pas filmu grun tate, me lim hotin. I thoshe limit qie, qie, ti, qie, aj tjetri mos e le pa hije. A kupton? O vlla, rini, së merrni me ato muhabete.